Përshëndetjen nxënës të dashur. Më vjen mirë që po takohemi përsëri. Unë jam mësuesja Fjolla Jashari dhe bashkë sot do të mësojmë në lëndën e matematikës. Njësia mësimore që do të mësojmë sot është matja e gjatësisë, metri, decimetri, centimetri dhe milimetri. Kjo njësi gjendet në librin e matematikës, faqe 52. E bëjmë një rikujtim për njësitë mace të gjatësisë. 1 metër është e barabart me 10 decimetra. 1 decimetër është e barabart me 10 centimetra. 1 centimetër është e barabart me 10 milimetra. Pra, 1 metër është e barabart me 10 decimetra. 1 metër është e barabart me 100 centimetra. 1 metër është e barabart me 1000 milimetra. Gjatë kalimit të njësive të mëdha në njësi më të vogla, numri matës i tyre shumëzohet me njësit dhjetore përkatëse, 10, 100, 1000. Atëherë, tani së bashku, do t'i zgjidhim detyrat të cilat i keni edhe ju në libër. Dhe shkojmë. Njësojmë 290 cm plus 180 cm është barabart me 4 m e 70 cm. 530 cm plus 420 cm është e barabart me 9 m e 50 cm. 2430 cm plus 1240 cm është e barabart me 36 m e 70 cm. 3480 cm plus 250 cm është e barabart me 37 m e 30 cm. 1790 cm plus 390 cm është e barabart me 21 m e 80 cm. 3470 cm plus 560 cm është e barabart me 40 m e 30 cm. 1820 cm minus 60 cm është e barabart me 17 m e 60 cm. 2550 cm minus 80 cm është e barabart me 24 m e 70 cm. 5480 cm minus 90 cm është e barabart me 53 m e 90 cm. 1950 cm minus 150 cm është e barabart me 18 m e 0 cm. 2610 cm minus 480 cm është e barabart me 21 m e 30 cm. 3460 cm minus 180 cm është e barabart me 32 m e 80 cm. Tani, do të kalojmë në detyrën e radhës. Kërkesa është që të plotësojmë tabelën. Nga shembulli shohim se
1 meter e 500 mm është e barabart me 1500 mm. Tani, 4 meter e 240 mm është e barabart me 4240 mm. 6 meter e 735 mm është 6735 mm. 9 meter e 108 mm është 9108 mm. 7 meter e 45 mm është e barabart me 7045 mm. 3 meter e 102 mm është 3102 mm. Pra ne e dim se 1 meter është e barabart me 1000 mm dhe vetëm e kemi zaventsuar dhe i kemi shëndruar nga metrat në milimetra. Në kërkesën e detyrës së radhës, kërkohet që të bëjmë një krahasim. Më e madhe apo më e vogël? I shohim detyrat. 1 meter e 47 cm është më e madhe apo më e vogël se 137 cm? Pra, 1 meter e 47 cm është më e madhe se 137 cm. 4 meter e 50 cm është më e madhe apo e më e vogël se 3500 cm. Pra, 4 meter e 50 cm është më e vogël se 3500 cm. 5 metra e 20 cm është më e madhe apo më e vogël se 530 cm. Pra, 5 metra e 20 cm është më e vogël se 530 cm. 1 metër e 6 cm është më e madhe apo më e vogël se 16 cm. Pra, 1 metër e 6 cm është më e madhe se 16 cm. 7 meter e 6 cm është më e madhe apo më e vogël se 760 cm. Pra, 7 meter e 6 cm është më e vogël se 760 cm. 4 meter e 47 cm është më e madhe apo më e vogël se 448 cm. Pra, 4 meter e 47 cm është më e vogël se 448 cm. Tani do të kalojmë në detyrën e radhës. Neve na është dhënë numri në meter, njësia në meter. Tani ne këto njësi duhet që ti ndajmë dhe të shohim se cila është meter, cila është decimeter, centimeter apo milimeter. Shkojmë. 6563 meter. Ka 6 metra, 5 decimetra, 6 centimetra dhe 3 milimetra. 1025 meter, ka 1 meter, 0 decimetra, 2 centimetra dhe 5 milimetra. 7502 meter, ka 7 metra, 5 decimetra, 0 cm dhe 2 mm. 8129 meter, ka 8 metra, 1 decimetr, 2 cm dhe 9 mm. Besoj se dhe ju në librat e juaj e keni plotësuar ose jeni duke e plotësuar detyrën. Ne mund të njësojmë edhe në këtë formë. Thot, 2 meter, 5 decimeter, 7 cm e 9 mm është e barabart me 2 meter plus 5 decimeter plus 7 cm plus 9 mm. E barabart. Këtë gjitha këto njësi, ne duhet t'i kthejmë në milimetra. Tani, e dim se 1 meter
i ka 1000 mm. Tani, 2 meter duhet ta shumëzoj me numrin 1000 në mënyrë që ta fitojmë, do më thënë ta kthejmë nga metra në milimetra. 2 herë 1000 mm plus 5 herë 100 mm, sepse 1 decimetri ka 100 mm, plus 7 herë 10 mm, sepse 1 cm ka 10 mm, plus 9 herë 1 mm. Barazim. 2 herë 1000 bëjnë 2000 mm, plus 5 herë 100 mm bëjnë 500 mm, plus 7 herë 10 mm bëjnë 70 mm, plus 9 herë 1 mm bëjnë 9 mm. Dhe, të gjitha këto së bashku i mbledhe dhe fitojmë 2000 mm plus 500 mm plus 70 mm plus 9 mm është e barabart me 2579 mm. Tani do të shohim edhe disa nga detyrat të tjera të cilat i keni në libër. 9 meter e 28 cm duhet të shëndrojmë në milimetra. Pra i ndajmë, sikur se në shembullin e më parshëm, 9 meter plus 28 cm barabart. 9 herë 1000 mm plus 28 herë 10 mm barazim. 9 herë 1000 mm është e barabart me 9000 mm plus 28 herë 10 mm është e barabart me 280 mm. Këta dy mbledhor i mbledhim dhe fitojmë shumën. 9280 mm, pra 9 meter e 28 cm, është e barabart me 9280 mm. Shohim dhe detyrën e radhës. 5 meter e 52 decimeter është e barabart me 5 meter plus 52 decimeter barazim. 5 herë 1000 mm plus 2 herë 100 mm është e barabart me 500 mm plus 2 herë 100 mm bëjnë 200 mm barazim. 500 mm plus 200 mm bëjnë 5200 mm. E kemi dhe një detyrë të radhës, 4 meter e 75 cm. Barabart. 4 meter plus 75 cm. Barazim. 4 herë 1000 mm plus 75 herë 10 mm është barabart. 4 herë 1000 mm bëjnë 4000 mm plus 75 herë 10 mm është e barabart me 750 mm. Dhe fitojmë 4750 mm. Pra, 4 meter e 75 cm është e barabart me 4750 mm. Detyrat e radhës ju i keni në librin tuaj, prandaj vazhdoni të punoni ato si pas shembujt që bëm ne së bashku. Tani këtë detyrë mund t'a punojmë së bashku. Gjej gjatësinë e gjërave që ke afër për të përmbushur fjalitë e më poshtme. Unë jam sa metër i gjatë? Dera që është afër meje është sa metra e gjatë? Tavolina ime e punës është sa metra e gjatë? Ju mundeni ta merrni metrin dhe mendimin e prindërve ose edhe vetëm mund t'i plotësoni ti përmbushni këto fjali. Nxënës të dashur, shpresoj se i kuptuat detyrat që i bëm ne bashk. Ju faleminderit për vëmendje. Suksese!